Karitasi në Shkodër ka dhuruar në këtë fundvit 1000 pakë ushqimore dhe lojra bamirësie për familjet dhe shtresë në nevojë, gjithashtu janë dhuruar elektroshtëpiake ndryshme. Drejtori i Karitasit, Domarian Arra, vori në dukje rolin e rëndësishëm që kjo strukturë ka në jetën e kishës dhe në shoqërinë tonë, duke theksuar angazhimin e vazhdueshëm në ndihmë të familjeve dhe shtresën në nevojë. Karitasi këtë vit është prezantuar në një mënyrë tjetër në raport me nevojat e njerëzve. Gjatë viti na kena organizu shpërndamin e rreth 1000 paketave, për rreth 25 kg për paket në ndihmë të nevojtarve. E gjithashtu kena organizu edhe lotorinë e bamirësisë, e cila konsiston që gjithsecili person që ka marrë paketën e ndihmës, aty kanë marrë edhe 3 bileta lotarie, me anë të cilave 100 prej tyre janë kanë përfituesit e 100 produkteve të ndryshme elektroshtëpiake, të cilët i kanë fituar nëpërmjet kësaj. E kjo ka një mënyrë për me u gjetë në këtë rast, në këtë kohë festash, Krishtlindjesh edhe vitit të ri, me u gjetë personave në nevojë. Na mendojmë përviju gjithmonë të njëjtën mënyrë, sepse kjo është detyra dhe roli jonë, me u gjetë njerëzve në nevojë. Atëherë kena me pa me kalimin e kohës, me kalimin e muajve, të pa dhe nevojat konkrete se si na mund të vim mund të vim në ndihmë personave që janë në nevojë. Edhe nëpërmjet organizimit tonë si Karitas, por sidomos nëpërmjet famullive të ndryshme, nëpërmjet operatorëve të ndryshme baritor që veprojnë në territor, të përfshi krejt dioqezën e Shkodrës, nga Vermoshi deri në kufi me Lezhë. Ky aktivitet shënon dhe mbylljen e vitit jubilar të shpresës.